Në 24 orët e fundit janë testuar 460 qytetar, ndërsa 17 prej tyre kanë rezultuar pozitiv me virusin COVID-19, ndërsa janë shëruar 16 persona dhe kanë ndruar jetë 2 qytetar. Në klinikën për së mundje infektive kanë ndruar jetë një pacient 89 edhe i cili ishte hospitalizuar nga 4 maj, ndërsa pacientit tjetër është një 72 vjeqar nga Velesi, ku mbi luftën me COVID-19. Në 24 orët e kaluara janë realizuar 460 teste dhe 17 raste të reja të COVID-19 si pas qyteteve, Shkup 3, Kumanov 2, Prilep 3, Tetov 6, Veles 2 dhe Manastir 1. Numri i për të gjithë shëmi rasteve dhe diagnostikuara në vendin tonë që nga vilimi e epidemis është 1740, numri i pacientve të shëruar është 1251, numri i vdekjeve është 97 dhe aktualisht numri rasteve aktive në vend është 392. Por sa po i respektojnë qytetarët masat që ka rekomanduar qeveria për parandalimin e COVID-19. Gjatë 24 horeve të fundit, Ministria e Punve të Brenshme ka njëftuar se 23 persona nuk kanë zbatuar masat e rekomanduara. Po ashtu në lidhë me masën për mbajtjen e detyrueshme të pajisjeve mbrojtje. Dë me thërën baska, mbrojtje janë registruar 23 persona që shkelin këtë masë për 24 horeve e fundit. Sa i përket qyteteve me më shumë të infektuar, vazhdojnë të kryesoj krye krujë qyteti i vendit shkupi me 134 raste aktive, ndërsa më pas vjen të tova me 68 raste aktive.